Gati 2 milion euro nga buxheti i Kosovës pritet të përfundojnë në xhirollogaritën e deputetëve të legjislaturës së 10, një legjislaturë që miratoi vetëm 11 ligje me rreth 3 muaj punë efektive në kuvend. Më saktësisht janë 85 deputet nga legjislatura e 10 e kuvendit të Kosovës, të cilët kanë deklaruar se nuk posedojnë të hyra të tjera financiare e kësaj kanë kërkuar që të marrin pagën kalimtare në vlerë prej 2000 eurosh për një muaj. Vetëm për këto paga, buxheti të shtetit do të rëndohet me afro 1.975.000 euro, kurse në një përgjigje për lajmin nga Kuvendi i Kosovës thuhet se shuma e pagave për deputet e legjislaturës së 10 ka kaluar mbi 936.000 euro. Duke mos e lënë me kaq, nga buxheti i shtetit është dashur që rreth 190.000 euro të paguhen për stafin mbështetës politik, saktësisht asistentët e deputetëve. E gjithë kjo barë financiare vjen pas një mandati i jetë shkurtër që përfundoi më 28 prill pa arritur as zgjedhjen e presidentit. Përkundër pagave të majme dhe përfitimeve që do të vazhdojnë edhe pas shpërndarjes së kuvendit, rezultatet konkrete të kësaj legjislature mbeten minimale me vetëm 11 ligje të miratuara. Sipas të dhënave për pagën bazë që parashihet të marrin deputetët e legjislaturës së 10, që nuk arrin të zgjidhen edhe një herë, kanë aplikuar 46 deputet të lëvizjes vetëvendosje, që janë Arbrien Agafci, pastaj Rozeta Hajdari, Shqipe Selimi, Fatmire Kolçaku, Hysen Durmishi e Avni Dehari, që është afër 80 vjeç dhe të cilit i takon pensioni. Nga PDK 13 deputet me në krye kryetarin e partisë Bedri Hamzen, shefi i grupit parlamentar Arjan Tahiri e deputetët Elmir Reqica, Mergim Lushtaku e Blerta Deliu, 8 deputet nga LDK, Jehuna Lushtaku, pastaj Hykmete Bajrami, Ukurgova, Lutfi Aziri, Eduard Sakica Xhelili. Gjithashtu deputet nga AAK bashkë me Ramush Haradinaj e Daud Haradinaj, kurse nga lista serbe aplikuan 10 deputet. Të gjitha këto shpenzime të larta buxhetore për deputetët e 77 ditëve të kuvendit të Kosovës, që në fakt pak jura të punonin.